Situata epidemiologjike në vend përrondohet për shkak të rritjes së sëmundshmërisë nga gripi dhe virozat e tjera respiratore, ndërkohë që COVID vijon të shënojë rënje. Ministri e Shëndetësisë tha se situata ishte e pritshme ndaj përrëndimit në shëndet të qytetarëve nga ky vërshim virusesh, këshilloi vaksinimin paralel për COVID dhe grip të çdo qytetari. Ka një incidencë në rritje për sa i përket rasteve të gripit në javë që do të shoqërohet ashtu sikurse ekspertët e Institutit të Shëndetit Publik referojnë që do të shoqërohet edhe me një rritje të rasteve në javët e ardhshme. Tani apeli që ne po bëjmë dhe fushata e vaksinimit që ne nuk e kemi ndalur në asnjë moment është vaksinimi me të dy vaksinat, pra edhe gripi edhe Covidi dhe në mënyrë të menjëhershme. Në takimin me mediat për mbylljen e vitit 2022, ministra u pyet edhe për rastin e bujshëm të infektimit të një foshnje me HIV-AIDS, për të cilin sipas saj, hetimi ka zbatuar protokollet dhe mbetet ende i hapur. Ne jemi shumë të ndjeshëm për këtë rast. Kemi ndjeshmëri maksimale, kuptojmë patjetër gjithë shqetësimin e prindërve, por ajo çfarë ka dalë nga Instituti i Shëndetit Publik është pikërisht zbatimi i protokolleve në të gjithë rrjetin e institucioneve të kujdesit shëndetësor publik që është hulumtuar edhe është investiguar. Pas denoncimit nga mediat dhe qytetarët për mungesën e oksigjeneratorëve në shërbimin e kirurgjisë kardiovaskulare në QSUT, që solli dhe ndërprerjen e operacioneve të planifikuara, ministra Manastirliu përgjigj duke dhënë statistikat e ndërhyrjeve të realizuara. Jo vetëm i kemi mbuluar urgjencat, por kemi mbuluar dhe më shumë planifikime, dhe ndërkohë kemi dhe një qendër të re kardiokirurgjie, e cila ka kryer dhe 100 ndërhyre të tjera, pra në total janë 947 ndërhyre të kryer në sistemin publik, ndërhyret e urgjencës 100% pas një problematik. Ndërhyret e planifikuara në kuadër të marrëveshjeve që SUT-ja ka pasur, që janë marrëveshje kontraktuale sipas ligjit të prokurimit publik. Dhe ne do zbatojmë ligjin e prokurimit publik deri më një, do t'i zbatojmë këto, sepse nuk mund të shmangim dot ligjin e prokurimit publik, po nga ana tjetër, do t'i sigurojmë qytetarët që do të kenë gjithë shërbimin e nevojshëm, kemi marrë masat dhe jemi duke marrë masat, që të ketë furnizim në vazhdim për atë pajisje që është një ndër pajisjet, që kërkohet material që kërkohet për të kryer një ndërhyrje kirurgjikale. Këtë fillim vit do të nis pilotimi i autonomisë spitalore në Spitalin Rajonal të Fierit, si dhe menaxhimi i përbashkët me menaxherë që kanë ardhur nga Turqia për autonominë në QSUT dhe në spitalet e tjera në vazhdim.